Fëmijët dhe pensionistët në Kosovë dhe të marrin nga 100 euro shpërblim këtë fund vit deklaroi kryeministri Albin Kurti në mbledhjen e qeverisë. Ekzekutivi pritet të miratoj sot këtë vendim. Besoj ju kujtohet premtimi që çdo vit secili fëmijë do të përfitojë 50, 100 apo 150 euro, varësisht nga të ardhurat e prindërve. Këtë vit kemi vendosur që të gjithë fëmijët pa dallim të përfitojnë nga skema dhe shuma e përfitimit të jetë 100 euro, deklaroi Kurti. Ai tha se po planifikojnë që kjo skemë të sofistikohet edhe më tutje duke filluar zbatimin edhe të deklarimit të ardhurave vjetore nga të gjithë prindrit përfitues. Kjo sipas Kurtit që të ketë dallim në mbështetje dhe që ata që kanë më pak të ardhura të përfitojnë më shumë. Për të gjithë pensionistët, këtë fundvit me qëllim të lehtësimit të kostos së jetesës për këtë kategori të cënueshme do të miratojmë shtesën për 100 eurosh, përveç pensionit të rregullt mujor që marrin, deklaroi Kurti.